nderuar miq, mirë se na keni ardhur. Sot misioni diplomatik paqe dhe zhvillim dhe partnerët e tij ndërkombëtar amerikan nderoi një personalitet që vjen nga fusha e bashkëpunimit me Bashkinë e Tiranës dhe me komunitetet ndryshme që kanë lidhje me këtë bashki. Piro Jani. Një personalitet i propozuar për misionar paqe dhe këshilltar nderi i strukturave tona nga doktor Arjan Hamiti, një personalitet tjetër që është pjesë e misionit tonë për vitesh. Për të folur më gjatë për veprimtarinë e Piro Jani si misionar, ftoj doktor Arjan Hamiti. Përshëndetje miqtë mi, nderuar zotë mbytari, nderuar zoti Fixha, nderuar zonë Sako, të pranishëm, doktor Irfani, familjar të zotit Jani, është nderë dhe privilegj që janë pjesë e kësaj ceremonie sot, ceremoninë në cilën misioni për paqe dhe prosperitet global në bashkëpunim me partnerët e tij ndërkombëtar lavron, celebron dhe vlerëson një tjetër personalitet të radhës, i cili në dijenin dhe bazën e një estime personale nuk është thjesht vetëm një vetë përfaqësimi për Bashkinë Tiranë, nuk është thjesht vetëm një vetë përfaqësimi për bashkëqytetarët e tij, por mbi të gjitha një super vlerë shtuar, një njerëz i cili fal performancës së tij të shkëlqyer dhe komunikimit të tij lege artist, qoftë si profesionist, qoftë si drejtues institucioni, ka treguar që është një njerëz 24 orë 24 në shërbim të qytetarëve të dy vendit dhe në ndihmë në shërbim edhe të familjeve në nevojë. I nderuar shkëlqyesi guvernatori, drejtuesi këtij misioni, më vjen mirë që dita ditës ju lavroni, celebroni dhe vlerësoni potenciale njerëzore, figure dhe nivele të larta profesionale nga gjithë troja shqiptare. Dhe natyrshëm janë personalitete që vinë nga politika, vinë nga arti, kultura, biznesi, shoqëria civile, kontingjenti i shtrëndarë politik, por e veçanta janë dhe shumë personalitete me kontribute dhe resurse të hyra për çështje kombëtare, si personalitete që kanë investuar dhe kanë kontribuar për lirinë e pavarësinë e Kosovës, jo vetëm kaq, por dhe shumë personalitetet veçanta të cilat kanë investuar dhe investojnë dita ditës në institucionet tona ndërkombëtare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për çuarin përpara të çështjes së kombëtare çame, pasi shpresoj dhe besoj shumë se si nivel profesionist për shqiptarët e çamrisë, ashtu sikur si fituam lirinë e pavarësinë e Kosovës, në një tarm me shumë tafort, me investimet dhe kontributet tona të përbashkëta, me suport dhe mbështetjen e faktorëve ndërkombëtar, në radhë parë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, pse jo të fitojmë dhe çamrim. Unë e kam thënë dhe them shpesh që një vend dhe një kom ngrihet, ecën e zhvillohet përpara jo me forcën e muskujve të paditur, por me forcën e dijes, me vlera dhe nivele të larta profesionale, me të tilla vlera si zoti Jani që ne promovojmë sot. Nuk më mbetet gjë tjetër veç të uroj mikut tim dhe kolegut tim Piro Jani mirësardhje në këtë familje të madhe, në familjen e madhe të ambasadorëve të paqes, një familje e cila padyshim tabanin e saj e ka mbështetur fort tek ju, tek misioni juaj me të vetmin objektiv madhor për të afruar sa më tepër paqe, sa më tepër dashuri dhe sa më tepër harmoni mes njëri tjetrit. Rrugtim të sigurt dhe suksesëve të mëtejshme në dobi të vendit, në dobi të shoqërisë. Shumë faleminderit. Faleminderit doktor Arjan Hamiti. Me fjalët tuaja ju rikonfirmuat se Piro Jani është një personalitet misionar paqe. Shpesh ne jemi në dilemën ekzistenciale, ku na afrohen personalitet ndryshme, se me civitë e tyre dukja tregon që janë misionar paqe. Tregon që kanë kryer shumë veprimtari në bashkëpunim me komunitete ndryshme, por shpesh pastaj më vonë na dalin që nuk janë vërtet njerëzit e sakrificave, por janë ata që rendin pas dukjes, që shpesh bëjnë selfie në ceremonitë dhe në aktivitetet e tjerëve, mbushin dosjet dhe thonë jemi misionar paqe. Këta më sakt nuk janë misionar paqe, po janë palaçët e paqes për neve. Sot, pra, ne rikonfirmojmë edhe njëherë që bashkëpunëtori ynë, misionari paqes Piro Jani, është i denjë për strukturat tona dhe mendoj që mund të jetë një misionar paqe që në krahasim me të gjithë misionarët e paqeve tanë kurdoj që kemi në botë, ata që kemi në Shtetet e Bashkuara, në Indi, në Afrikë, apo në Amerikën Latine, kudo qoftë, them që është i krahasueshëm me ta për vlerat që ka, ndoshta edhe më i mirë se ndonjëri prej atyre.
Misionarët e paqes, e theksoj edhe njerë, janë njerëz të sakrificës. Janë kaskat blu paqeruesit e Kombeve të Bashkuara, mjekët pa kufi, ata që e kanë betimin e Hipokratit në ADN, siç e ka edhe miku jon, misionari i paqes, doktor Rehan Hamiti. Janë personalitetet të kryqit kuq, personalitetet tjerë që ndihmojnë sa herë ka emergjenca civile, pandemi, kriza ekonomike e tjerë në botë. Por me gjitha të edhe Balkani, Shqipëria në veçanërisht, ka një loj misionari paqe të ri, misionar paqe që përpichet me vlerat e ti të përcjell në komunitet, sakrifikon me sa ka mundësi. Dhe këta misionar, pavarësisht se nuk kryen sakrifica nga më sublimet, mjafton që kryen sakrifica dhe janë të vlerë në botë, sepse punojnë për paqe. Kanë paqe në shpirtin e tyre, sjellin paqe në familje, në fis, në komunitet, dhe për kombin tonë, janë të mirëpritur gjithandej. Tash, në qoftë se dikush tjetër nuk ka diçka për të folur, për pas. Drejtor, po i nderuar. Do të japësh leje vëllai. Patjetër. Miku im, Pelimi Ftari. Faleminderit për fjalët. Po. Tani kjo zyrë nuk është nevoja ta vëmë, por edhe pse i themi, asgjë të keqe nuk ka përkundërzi. Nxjerrë në pa vlerat që ka ky mision vetvet. Për një periudhë 11 vjeçare mos gabosh apo më shumë. 12. 12 fare. Shqipëri, po. Kjo zyrë, ky mision ka parë personalitete nga të gjitha llojet dhe fushat dhe sferat e jetës shqiptare, edhe më larg. Siç tha dhe ju, që nga India, Amerika, Evropa me radhë, mos i përmendim një nga një, por që ne kemi për nerë të themi se jemi pjesë, jemi antarë, me misionet caktura, për të shëbyrë sa më mirë pikërisht tek ju, guvernator, edhe zotërit të tjerë që janë prezent, doktor Amit, pa tjetë, me radhë, si që janë, unë kënaqim se kam edhe këtu prezent, drejtoreshën, belen e famshme, Edin, me pjesën e vetë, shërbimit të madhë, e me radhë. Kënaqësi që vërtet po marrë fjallën, thjem paran Pirojanit, mikun tim, që nuk e njo sot, pa njo prej kohësh, i cili vërtet ju shprejt dhe atë fjallën e voglë që ka dhe delengji që mund të jënë të përkoshëm në këtë mision, por Piro sot ka atë vlerë që unë vërtet krenohem që e kam në kra, e që po bëhet pjestar i pikrishë misionit. Nuk do rezervohem të them fjallë më të mirë, pse? E kam një orë dhe ndetyra tjera dhe çanta, i cili me te për gentilencë, me një inteligencë personalet vetëm, por dhe një kulturë të madhe që pasqyron dhe i kulturën familjare. Me këtë rast, ka treguar se di, punon, menaxhon, edhe do tjetë në krye të punëve të po e po që ka përgjegjësitë shtetërore dhe ato publike. Dhe mendoj që doktor Hamidi nuk ka zgjedhur kotë, po i ka ra pikës mirë në këtë pikë. Në këtë qështë dhe urojmë edhe për punën që ke bërë, për përzjedhën e pikërisht të tyre njerëzve. Se këta në i duen, një vetë misionit, po në rrath par i duen Shqipërisë, i duen kombi tonë, i duen gjitha të shërbimit madhë që përfaqëson ky mision. Dhe në mikët sot që kemi këtu në kra Pirojan, e kemi dhe lidhe shpirtërore, një vetëm fare fitnore atjera. Unë me këtë rast i uroj shëndet në jetën ti personale, në familje, por dhe si pjesarë i këti misionit madhë. I madhë që vërtet, nuk duhet i shprejt gjitha të vlere që ka këtë mision, pranë organizatës Kombeve të Bashkuara, pranë NATO-s, pranë strukturëve tjera botërore që vërtet rallë mund të ketë në një strukturë tjetër në këtë vend, pak të në Shqipëri, se në përbotë dhe mund të ketë. Kështu që unë e uroj, gjithmonë tjetë me këtë vlere që unë njofë, dhe me të dëdyrim që ketë ti ndaj këtë misioni për të qenë pjesë e madhe e misionarit paqës. Dhe të prosperitetet, dhe për zhvillimin. Aty ku kemi nevojë neve për brezi që kemi këtu, po edhe të tjerë që janë, që ta kemi në dorë si duhet fatet i këtij vendi, për cilë luftuan brezët tanë të mbarshëm, veteranët tanë në luftën e ndryshme, por edhe prindërit tanë derisa erdhën në këtë ditë që kemi sot. Ajo që vlen për këtë mision përgjithë, dhe ne sot dëshë ta them, unë jam edhe në një pozicion tjetër, kryetari i Këshillit Zonal për Veteranët e Luftës Nacionale Shqiptare, ku të gjithë luftojmë që të bashkohemi, të jemi vërtet shqiptarë të bashkuar. Jo vetëm në natyrën tonë, pa edhe jashtë, në Kosovë, Maqedoni, edhe më tej,
se bëhet fjalë për të patur Shqipërinë etnike, nuk është thjesht Shqipërinë etnike. Ne na duhet Shqipëria ku shqiptarët mobilizohen dhe punojnë për ardhmën e vet. Kështu që edhe Fiji, edhe Edi dhe tjerët pikërisht te mision kanë vetveten e tyre. Të bashkohemi sa më shumë, të heqim mendimet e veçanta e konceptet për të darë, sepse kjo është luftë që më na e bëjnë të huaj dhe të tjerë që s'na duhet mirë, por të jemi gjithmonë edhe mërë në këtë misioni me vlerat që po themi tani këtu. Kënaqësi shumë. Faleminderit i nderuar drejtor për fjalët e harta që thatë. Atëherë, drejtoresha e misionit, drejtoresha përgjithshme, dy Beredika. Përshëndetje miq, është kënaqësi gjithmonë të kesh pjesë të aktiviteteve tona, jo të ralla në këtë kohë, por pasi ka folur drejtori i madh, drejtorët e vegjël, ndoshta përveç se të shprehin mirënjohje dhe respekt për të pranishmit, nuk është se mund të thonë shumë gjëra. Vetëm një gjë dua të veçoj, i nderuar drejtor, unë mendoj se sot me Piro Janin ne kemi zgjedhur qytetarin, dhe qytetaria është më shumë se sa paqe dhe prosperitet. Ju jeni të mirë se ardhur, i keni dyert gjithmonë të hapura, shpresoj dhe kam ndoshta edhe mirë kuptimin tuaj që ne të bashkohemi dhe vlerat e gjithë secilit prej nesh t'ja japim njëri tjetrit, t'i japim dorën njëri tjetrit dhe të jemi gjithmonë partner të paqes dhe prosperitetit në botë. Dhe ndoshta kjo nuk është shumë, por nuk është as pak. Dhe nëse bëjmë hapa të vegjël, siç thoshte dikur e madhja Nën Tereza, bëj gjëra të vogla por me dashuri të madhe, dhe ne ndoshta në promovimin e vlerave bëjmë gjëra të vogla por me dashuri shumë të madhe. Jeni i nderuar drejtor, edhe një herë urime dhe shumë faleminderit. Faleminderit. Faleminderit drejtoresh Dika. Atëherë mendoj të kalojmë në ceremoni. Nderuar miq, ky është formati zyrtar i titullit misionar paqe, këshilltar nderi i misioneve tona, i shoqëruar me një letër falënderimi nga të gjitha strukturat tona partnere, duke filluar nga misioni diplomatik amerikan për paqen botërore, trupa diplomatike botërore, Universiteti i Kombeve të Bashkuara për Paqen Botërore, gjithashtu dhe Akademia Botërore e Paqes e Kombeve të Bashkuara. Të gjithë miratues të kësaj civie, të aktivitetit si misionar paqe të Piro Janit, gjithashtu dhe formati zyrtar i qertifikatës diplomës si misionar paqe. Ftoj doktor Arjan Hamiti për ta dorëzuar. Dhe privilegj që kolegu tim, Piro Janit, t'ja dorëzoj këtë titull plotësisht të merituar, dhe njërë tjetër, ju uroj suksese dhe misardhje në familjen e madhe të misionarëve të paqes. Urime, miku im. Do të kuptuar diçka. Mund të jesh president shteti dhe nuk je misionar paqe, sepse nuk sakrifikon për popullin tënd, për komunitetin tënd. Mund të jesh kryeministër, ministër, politikan i madh dhe përsëri nuk je misionar. Mund të jesh ambasador i madh i një shteti dhe je thjesht ndoshta një satanist në tryezën e paqes, asgjë më shumë. Misionarët e paqes janë njerëzit hyjnor dhe të tillë njerëz janë ata që vërtet i japin ritëm paqes, prosperitetit në botë. Kam në dorë edhe formatin protokollar, ftoj kum vajti, drejtorin Velim Iftari për ta dorëzuar. Mersi shumë. Mersi shumë. Dhe erdhë respekt edhe për mua, edhe për këtë rast, që të dorëzoj pikërisht këtë vlerë të madhe për ju, për brezat edhe për të tjerët që do t'jenë pas nesh. Sukses edhe herë. Faleminderit shumë. I nderuar drejtor, faleminderit. Misionarët e parë të paqes të botës moderne mund të quajmë Mahatma Gandhin e madh që çliroi Indin e madhe dhe Pakistanin me paqe, po edhe Martin Luther Kingu që solli paqe dhe prosperitet për botën me ngjyrë, Mandela në Afrikë, po edhe Nën Tereza e madhe, shqiptarja e madhe që punoi nga India dhe në shumë vende të botës për të sjellë paqe dhe prosperitet për shtresat, nevojë, jetimët e tjerë.
dhe mendoj që personalitetet misionar paqe, si që është edhe miku im sot Pirojani, kanë pak ka shpirti nën Terezës dhe nga shpirtrat e këtyre personalitetet më dhejnë të paqes. E drejta jua për të thunë diçka për mit, për auditorin. Faleminderit, përshëndetje të gjithëve. E ndje vetën shumë lërësuar për sa u diskutua dhe folë dherë tani. Dojë të falenderoja guvernatorin, doktora Janë e mikun tim, drejtorin, gjithë pranishmet. Vërtet është një përgjegjësi tepër e madhe, sepse kjo ka të bëjë me paqen, me mirëkuptimin, me bashkimin, dhe ajo që është më e rëndësishme është për mirëkuptimin mes gjithë neve që jemi. Kjo është një përgjegjësi që do vazhdoj gjatë, për sa kohë do kemi frymë, sepse detyrat përgjegjësit e ndryshme, shtetërore, etj. Janë gjithmonë të përkohshme, janë të ndryshme, kurse kjo është një përgjegjësi dhe një detyrë e cila ne do na kuptohet që duhet ta justifikojmë gjithsesi nga ne, por që do ta kemi vazhdimësi deri sa ne të kemi frymën tonë djallë. Unë ju falenderoj gjithë për vlerësimet, për fjalët e mira, shpresoj dhe uroj që ti kem, si thua, ti kem merituar të gjitha ato, por që koha të vërtetojë edhe punën vazhdim atë që unë do t'i afroj ti misionin. Ju faleminderit gjithëve. Urime.